drejta ime për pjesëmarrje. Të gjithë njerëzit, të cilëve u lejohej qëndrimi në Gjermani, kanë të drejtë të marrin pjesë në jetën aty. Këtu hyn mundësia për të zhvilluar në mënyrë individuale, mundësia për arsimim dhe kulturë, si dhe përfitimi për një mbështetje bazë. E drejta e pjesëmarrjes u garantohet të gjithë atyre që kanë nevojë. Nevojat për mbështetje mund të jenë të ndryshme. Njerëzit, të cilët nuk kanë mjaftueshëm për të jetuar, kanë të drejtë të marrin ndihmë sociale. Njerëzve të smur duhet të garantohet mbështetja mjekësore. Ata kanë të drejtën e kontrollit dhe trajtimit të duhur mjekësor. Njerëzit, të cilët nuk ndihen mirë emocionalisht apo psikikisht, mund të kërkojnë mbështetje për të gjetur një rrugdalje nga situata e tyre. Gratë shtatzënë kanë të drejtë për krahjeje përpara, gjatë dhe pas lindjes. Ato mund të marrin edhe mbështetje financiare për fëmijën e porsalindur. Fëmijët kanë të drejtë të jepet një vend në qerdhe, kopësht ose shkollë. Nëse gjenden pa prindërit e tyre në Gjermani, ata kanë të drejtë të caktohet dikush që kujdeset për ta. Njerëzit e moshuar kanë të drejtë të marrin mbështetje nëse ata nuk janë vetë në gjendje dhe kanë nevojë për përkujdesje. Familjet kanë mundësinë të kërkojnë ndihmë nëse ata kanë probleme të brendshme familjare dhe janë duke kërkuar një zgjidhje. Njerëzit me aftësi të kufizuara kanë të drejtën e mbështetjes materiale ose financiare dhe sipas nevojës edhe të drejtën për përkujdesje të vazhdueshme. Njerëzve me probleme varësie ose me borxhe mund t'u jepet mbështetje. Njerëzit që përjetojnë diskriminim ose dhunë mund të marrin mbështetje. Ata gjithashtu mund të ndërmarrin edhe rrugë ligjore. Nevojat ndryshojnë nga njëri person në tjetrin. Qendrat e këshillimit ndihmojnë në gjetjen e mbështetjes së duhur, si edhe për zbatimin ligjor të saj. Më tepër informacione mbi temën të drejtat e mia në Gjermani do të gjeni në www.einfachmeinrecht.avo.org.